Dy të rinjtë arrestuar si bashkëpunëtor për fshehjen e sendeve personale dhe trupit të një recepcionisti që luvra nga pronari në një hotel në Dërmi, kanë dalë sot përpara gjykatës për masën e sigurisë. Për detaje, ka Melton Nikën. Melton, të përshëndes. Nuk besoj se ka surpriza sa i takon vendimi gjykatës për pjesën e masës së arrestit, por më thuaj pak çfarë kanë shprehur në gjykatë dy të rinj gjatë seancës. Ka pasur shenja pendese për krimin? Masa sigurisë ka qenë arrest në burg edhe nga gjykata e Vlorës për të dy të rinjt, një seancë e cila është drejtuar nga gjyqtare Dorina Stroka, ndërsa prokurori ka qenë Vitiona Mata. Në fakt, të dy të rinjtë, të pak nga informacion që kemi, pasi ata pritën ende të dalin nga gjykata, kanë shfaqur pendes në sallën e gjyshit, ndërsa janë shprehur se janë detyruar të kryejnë atë veprim nën kërcënimin e armës. Kanë qenë këto pikërisht të deklaratet e dhëna nga dy shtetasi Daniel Qose dhe David Larti, pikërisht për para gjykatëve në seancën gjyqësore të filluar për masën e sigurisë në gjykatën shkallës së parë në qytetin e Vlorës. Megjithatë, duke se tashmë gjykata ka marrë vendimin duke i lënë arrest në burg, kërkesë kjo e ardhur dhe nga prokuroria referuar hetimeve të kryera deri më tani. Pra këto janë zhvillimet më të fundit, është vendosur masa e arrestit me burg. Më thuaj pak për autorin, për 43 vjeçarin, pronarin e hotelit. Ai vjen të mbetet në Greqi, në Korfuz, i arrestuar pikërisht nga policia greke pas kërkesës së bërë nga policia shqiptare për ngjarjen ndodhur në hotelin ku ishte vetë dhe bashkëpronar. Të pak deri në këto momente, nga jo çfarë kemi mësuar, janë kërkuar procedurat e përshpejtuara të ekstradimit të shtetasit Gerald Sheu në drejtim të Shqipërisë, me qëllim marrjen në pyetjet e tij, por edhe për të dalë tek motivi sakt i kësaj ngjarje, apo edhe për të marrë dëshminë pikërisht e 43 vjeçarit mbi atë se çfarë ka ndodhur në hotel, aty ku ai më pas filloi me dy plumba në shkallët e hotelit, pikërisht 31 vjeçarin Erald Navruzi, duke letë vdekur dhe më pas jemi shtolli trupin me qese dhe futin bagajin e makinës, duke përdorë në ndimën e dy shtetë të tjerë, cilë tashmë janë lënë arrest në burg, u largua në drejtim të projë të GPS, aty ku e hodhi trupin dhe më pas u largua në drejtim të Greqisë, nërsa më pas u arrestua nga policia greke. Elton, faleminderit për raportimin lidhe me këtë çështje. Faleminderit juve. Ndërkohë, ne do të shkojmë në një tjetër ngjarje informacion, do të lidhemi me një tjetër koleg se takon masës së arrestit të vendosur nga gjykata për disa persona, në total 32, të cilët akuzohen për trafikim të emigrantëve. Lidhemi me kolegun Ervin Leka. Ervin, jemi sërish bashkë në lidhjen e parë që patëm në hapësirën informative të Shqipëria sot, raportove se u shty seanca për të nisur në orën 12:30 dhe në vijim, çfarë ndodh tani me seancën për masat e sigurisë për 32 të arrestuarit? Në fakt, pas një ndërprerje të shkurtër për shkak se avokatët e të arrestuarve kanë kërkuar edhe kohë për të njohur me aktet, prej gjysmë ore tashmë ka nisur edhe seanca për masat e sigurisë për 32 personat që janë mundur të arrestohen, pra 26 prej tyre nga ana e policisë, ndërsa 6 të tjerë janë lënë në masat e sigurisë së arrestit në shtëpi. Të gjitha persona janë sjellë sot edhe në shoqërinë e forcave të policisë, për shkak se 6 persona që janë lënë në masën e sigurisë së arrestit në shtëpi janë shoqëruar nga forcat e policisë në hyrje të gjykatës së posaçme. Kemi mundur të mësojmë edhe skemën se si përdorin këto trafikant lidhur me dërgimin e migrantëve jashtë vendit ton, pra dërgimin për në Britaninë e Madhe apo vende të tjera, siç është edhe Britania e Madhe apo edhe pjesa e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Në fakt të grupi është që nga viti 2021 i hetuar nga anë e prokurorisë së Tiranës, ndërsa më pas hetimet i kanë kaluar prokurorisë së posaçme për shkak se prokuroria e Tiranës ka shpallur edhe mos kompetencën për shkak se kemi të bëjmë me një grup të strukturuar kriminal. Në krye të këtij grupi, të paktën sipas hetimeve të prokurorisë së posaçme, bëhet fjalë për Bashkim Sula, i cili është një nga personat, 26 persona që është mundur të arrestohet nga ana e policisë, ndërkohë se Njazi Ademaj, po ashtu një tjetër person i arrestuar, bënte lidhjen mes personave që dëshironin të kalonin në Britaninë e Madhe apo edhe në vende të tjera si Kanadaja apo Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe gjente pikërisht klientët për grupin e
torturuar kriminal të falsifikatorëve të pasaportave apo edhe kartave të tjera. Po ashtu në Kosovë është personi Xhelal Krasniqi përgjegjës pas kapjes edhe të laboratorit të falsifikimit të këtyre dokumenteve, pasi sipas hetimeve këto dokumente që përdoreshin nga grupi kriminal dhe falsifikoheshin pikërisht në Kosovë, ndërsa një filial i këtij laboratori ishte edhe në Shqipëri, në Tiranë konkretisht, dhe pas këtij laboratori të paktën në Tiranë, sipas hetimeve, rezultojnë të jetë Yll Ibrahima, një tjetër i arrestuar nga 26 persona që janë mundur të kapen nga policia e shtetit. Prokuroria e posaçme, pasi ka marrë edhe dosjen nga ana e prokurisë së Tiranës, pasi shpalli mos kompetencës, ka futur edhe një person të infiltruar në këtë rrjet, ku më pas ka shpjeguar të gjithë rrugën pra ky person i infiltruar nga ana e prokurisë së posaçme se si trafikoheshin dhe falsifikoheshin dokumentet me qëllim dërgimin e tyre drejt Britanisë së Madhe, Irlandës, Shteteve të Bashkuara të Amerikës apo edhe Kanadas. Kryesisht janë pasaporta apo edhe karta identiteti, por edhe karta patenta apo karta të tjera shëndeti që falsifikoheshin të shtetit italian, por edhe bulgar, rumun edhe sloven, të cilët më pas ju jepeshin shqiptarve që kryesisht jinin rezident pra me pasaportat e tyre në Spanjë, dhe nga Spanja nisej edhe udhëtimi i tyre drejt vendeve të Bashkimit Evropian apo të Britanisë së Madhe deri në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Pagesat në fakt sa i përket pagesave që kërkonte grupi kriminal vionin nga 3.000 deri në 20.000 euro, pra për falsifikimet më të rënda që ishin edhe pasaporta. Deri në këtë moment e kemi mundur të mësojmë se janë të paktën 40 deri në 45 persona që kanë përfituar ilegalisht pra pasaporta të falsifikuara apo dokumente të tjera nga ky grup dhe kanë mundur që të realizojnë edhe udhëtimin e tyre ilegal drejt Britanisë, SBA-s apo edhe Kanadas. Ervin, faleminderit për raportimin. Ndërkohë ne shkëputemi për pak dhe rikthehemi sërish me Tirana Live. Kthehemi sërish në Tirana Live dhe vijojmë me informacione. Sezoni turistik bregdetar ka nisur me 40% rezervime më shumë se sa një vit më parë. Ministra e Turizmit Mirela Kombaro nga Shëngjini furi theksin në pastrimin e vijës bregdetare dhe zbatimin e hapësirave të miratuara për plazhe publike. Në 5 muajt e parë në vend hyn 3.3 milion të huaj. Shqipëria vjen që të presë flukse të larta të turistëve të huaj, ndërsa rezervimet flasin për 40% më shumë gjatë verës. Ministre e Turizmit dhe Mjedisit Mirela Kumbaro ka inspektuar vijën bregdetare në Shëngjin, ku theksoi se përgjegjësitë e bashkive mbeten të mëdha në drejtim të pastrimit të ambientit dhe respektimit të hapësirave të përcaktuara për plazhet publike. Ishim pak më parë takuam disa operatorë hotelier. Na thanë që presin 40% më shumë se viti kaluar. E të njëjtën shifër na i vërtetojnë. Ndërkohë janë 40%, po. Ndërkohë janë 40% më lart. Janë 40% më lart. Të njëjtat shifra kemi dhe nga hyrjet në kufi. Të njëjtat shifra kemi dhe nga fluturimet edhe më lart madje në rinë. Çdo të thotë, në mënyrë proporcionale, kjo plus 40% që na konfirmohet në gjitha drejtimet. Vetëm për një vit të gjysmë. Do ta kemi më të madhe sfidën. Përveç se keni rujt, më vjen mirë që i keni dhe shpërndarë në mënyrë proporcionale, se një ndër vështirësitë që kemi në përplazhe, se vjen edhe nga ritmi i ndërtimeve të hoteleve që ndoshta ka bashki të cilat nuk arrin dot ta krijojnë në mënyrë proporcionale të shpërndarë drejt hapësirat e plazheve publike. Më herët në fillim të muajit maj u amenduan edhe ndryshimet ligjore që parashikojnë rritjen deri në 30% të gjobave mjedisore duke i kthyer ato në titull ekzekutiv. Gjatë periudhës janar-maj, Shqipëria priti rreth 3.3 milion turistë huaj. Nxënësit e shkollës profesionale të turizmit në Sarand janë ndër të parët që punësojnë në bizneset turistike të qytetit bregdetar. Nevoja për staf në hoteli dhe restorante ka shtuar kërkesat për ta si njerëz të kualifikuar në profilet më të kërkuara sidomos gjatë sezonit turistik. Shtimi i numrit të turistëve i ka kthyer nxënësit e shkollave profesionale në punonjësit më të kërkuar të kësaj industrie në vend. Nxënësit tan, për hir të së vërtetës duhet ta themi, sa mbarojnë praktikën e parë, 6 muajt e parë të shkollës, pothuajse të gjitha bizneset ku ata bëjnë praktikën i punsojnë, sepse është kërkesa shumë e lartë për punonjës. Është një kërkesë shumë e lartë e cila tregon edhe në rritjen e pagave që ka ardhur në të gjitha bizneset e turizmit. Në Sarand, shkolla e mesme profesionale Antoni Athanas i përgatit të rinjt në dy profile ku kërkesa për punonjës është e lartë, hoteleri turizëm dhe ekonomi.
Janë dy deg shumë të rëndësishme, sepse zhvillimi i madh i turizmit vitet e fundit ka sjell në pa nevojën e madhe për profesionistë në të gjitha bizneset që janë në funksion të turizmit. Drejtimi profesional u jep siguri nxënësve për punësim të shpejtë dhe pagesë të kënaqshme. Mira e kësaj shkolle është sepse unë shkoj në një punë i kualifikuar, edhe me më shumë njohuri edhe pak sigurisht në një moshë të vogël paguhem si kualifikuar. Shkollat profesionale po plotësojnë nevojat e bizneseve në Sarandë për punonjës të kualifikuar në sektorin e shërbimeve. Turistët e huaj që vizitojnë vendin ton marrin suvenir të ndryshëm me vete. Si kujtim nga Shqipëria, ata blejnë objekte të traditës vendase si qilima, veshët përpunuara me dorë apo qeleshe. Gerda Vasku bisedoi me disa turistë në Tiranë. Në rrugët e Tiranës provendasit e zhbërë tashmë e zakonshme të dëgjojnë gjuhë të ndryshme të botës. Në çdo moment të ditës, grupe turistë që shihen kudo teksa eksplorojnë pika kyçe turistike të kryeqytetit. Përveç sheshëve, muzeve ku njihen me historinë, restorantet ku shijojnë gatimet shqiptare, plot me të huaj në Tiranë janë edhe dyqanet me punimet artizanale të krahinave të ndryshme. Shumica e turistëve të huaj që vizitojnë Tiranën nuk largohen pa marrë me vete edhe një copës të traditës shqiptare. Qilimat apo edhe kjo qeleshe që simbolizon identitetin e kombit shqiptar janë ndër më të preferuarat për ta. Qeleshja ishte zgjedhja e këtij austriaku sapo u gjend mes një mori punimesh artizanale. Është hera e parë që vizitoj Shqipërinë. Sapo kemi mbërritur, do të blej këtë. Më thanë që është simbol tradicional i Shqipërisë. Është shumë interesante kur vendoset në kokë. Është vërtet e bukur dhe e veçantë. Do të blej edhe për miqtë e mi në Austri. Pashë dhe veshjet tradicionale më pëlqejnë shumë. Janë më shumë ngjyra. Keni traditë të bukur. Nice tradition and I like the clothes with the many colors. Në valixhet e të huajve pasi kthehen në vendin e tyre, një vend të veçantë zën shpesh pije tradicionale shqiptare, si rakia apo konjaku. Po shikojmë çfarë mund të blejmë për t'i marrë me vete. Fillimisht morëm këtë pijen, është tradicionale shqiptare. Duam t'a provojmë me miqtan në Spanjë. Shqipëria është një vend i mrekullueshëm. Ja kemi kaluar shumë bukur. Turizmi këtu po zhvillohet shumë. Të tjerë zgjedhin sende simbolike, si kujtim nga pushime në Shqipëri apo dhurata për të afërm dhe miq. Vi nga Kalifornia dhe jam për herë të parë në Shqipëri. Bleva një mbajtës e çelësash me ngjyrat e flamurit të Shqipërisë. Më pëlqen që në çdo vend që vizitoj të marr një të tillë. Po shikoj edhe veshje tradicionale, mbi zotëron ngjyra e kuqe dhe mua më pëlqen shumë e kuqja. I'm from Brazil. Jam nga Brazili, bleva këto dy kartolina, shumë interesante dhe veshje tradicionale me mjaft ngjyra. Pse jo, mund të marr fanelën e kombëtares shqiptare. Të preferuara janë gjithashtu skulptura të ndryshme me heronjë kombëtar Gjergj Kastro Skënderbeu dhe Nën Terezën, dy nga figurat shqiptare më të njohura në botë, për të cilët të huaj tregojnë interes në Shqipëri dhe preferojnë të marrin me vete si kujtim diçka që lidhet me këto emra. Mediat italiane vazhdojnë të promovojnë Shqipërinë turistike. Xhevairi i vogël në Ballkan e quan vendin tonë një revistë e njohur italiane që vlerëson plazhet, natyrën dhe vendet e veçanta historike që mund të vizitohen nga turistët. Revista italiane shkruan se bukuritë shqiptare po bëhen çdo vit dhe më mahnitse. Pushimet në Shqipëri janë në listat e dëshirave të udhëtarëve këtë vit dhe ka më shumë se një arsye të vlefshme, kështu shkruan media italiane GQ. Që e cilëson vendin tonë si xhevahirin e vogël në Ballkan, që befeson dhe mahnit vit pas viti, me plazhe ende të paprekura, male prandetit, shtigje për turne me bicikleta, e kuzhinë të shkëlqyer, përshkruan media italiane, ndërsa sugjeron disa prej destinacioneve që nuk duan humbur në vendin e shqiponjave. E nis me Dërmiun, fshatin përallor me shtëpi të zbardhura e kisha me kube blu, rrethuar nga male, porta për në parkun kombëtar të Llogaras, dhe pejsajet e egra të gëdishullit Karaburun, njohur për gjiret, shpela detare, limanet e fshehura dhe të arritura vetëm me varkë. Vion me Sarandën, një përzirje perfekte hapsirave me shkëmbin gëlqeror dhe siteve arkeologike si Butrinti, ndërsa nga Kalaja e Lëkursit mund të shijoni një pamje të mrekullueshme të qytetit. Parajs, media italiane cilëson Ksamilin, për balë Korfuzit, mund të zbulosh bukurin e tre ishqujve idilikë, të arritshëm me not ose me vark, një rip i hollërore lidh një ishull me tjetrin, ku mund të ecësh gjatë baticës
ndërsa dalgët që përplasen krijojnë një veçori të pabesueshme ujore që u bëjnë të mendoni se jeni në Karajibe apo Maldive. Me varg shkruan media italiane, mund të shkosh në gjirin e Vlorës, qyteti që ndodhet në pikën ku deti Adriatiki lëshon rrugën Jonit, me brigje të thepisura e plazhe me guralec. Gjevahir të vërtet, media italiane cilëson nga dishullin e Karaburunit, ish zonën ushtarake hapur për turizmet, edhe një vogël e Shqipëri si pas medias italiane, është plazhi Gjepes, i fshehur mes shkëmbimve të lartë një kanjoni, vështirë për të arritur për mes një shtegu të ngusht, apo me varg nga jala, por sa po të mbërini, shkruan se do kuptoni se është një stre vërtet paqeja, ndërsa Borshin e cilëson si një ndër fshatrat më piktoresk të rivjerës shqiptare, me kështjelen mesjetare dhe atë joshjen e viteve 80, por me një pamje të pashembull të një bregdeti 7 km, me zhavor të vogël të bardhë në ngjyrën e pluritalk dhe për rreth gjelbërimit të ullimve dhe agrumeve. Media italiane mbyll shkrimin e saj me një sugjerim për aventurierët, një itinerar 15 ditor me biçikletë për të zbuluar juglindjen e Shqipërisë. Rikthehemi në Tirana Live për të vjuar me informacionet. Në Korçë rikthyen këtë fundjavë karnavalet. Pjesë e festivalit ishin edhe 6 trupa të huaja. E trashëguar ndër shekuj, festa e karnavaleve u kthye sërish në Korçë. Qyteti u vesh plot të ngjyra dhe çeli zyrtarisht sezonin turistik që edhe këtë vit parashikohet të jetë i mbar. Lezetin e shtuan fëmijët të cilët shkuan në fest me kostume e maska të ndryshme. Besnikët e traditës së hershme nuk munguan as këtë vit. Për ta mbyllur një herë mirë, se në vitin 94 e kam hapur me Charlie Chaplinin dhe po e mbyll pas 30 vjetësh me Charlie Chaplin. Prezantojmë operan Aida nga Giuseppe Verdi. Se pikërisht këta? Sepse është dramatike dhe na pëlqen dhe vendosëm rastësisht të gjendëm në gocat, se nuk e kishim përgatit. U gjendëm rastësisht, edhe u bashkuam. Që gjithmonë në fund fiton e mira. Përveç vendas, ve edicionit të 17 ju bashkuan edhe shqiptar jashtë kufive. Nga Tuzi vim, nga Mali Zipra dhe jo, nuk është hire e parë. Çfarë përfaqësoni sot? Përfaqësojmë zotërit, zotrat grek dhe e kemi si mesazh se gjithmonë e mira fiton. Festivali ishte ndërkombëtar me pjesëmarrjen e 6 trupave të huaja. It's a beautiful city. Është një qytet shumë i bukur, ka shumë njerëz dhe na pëlqen shumë. Vim nga Greqia dhe marrim pjesë për herë të parë. Festa e karnavaleve me afro 400 pjesëmarrës do të vijoj edhe përgjatë të dielës. Jeta dhe humori i katër parodistëve të Vlorës është përmbledhur në shfaqjen Roft Parodia, e cila është ngjitur në skenën e teatrit Petro Marko. Emocione dhe përjetime të forta në një gjysmë shekulli art të mjeshtrave të humorit vlonjat. Mirënjohje pafund, emocion dhe duartrokitje. Në skenën e teatrit Petro Marko u ngjitën mbrëmjen e së premtes mjeshtrat e parodisë vlonjate. Afrim Agaliu dhe Agron Hamo i dhuruan edhe njëherë publikut vlonjat, të qeshura e gëzim në shfaqen që përkon me 50 vjetorin e daljes të tyre në skenë. Shfaqen e jetës e quan Afrim Agaliu interpretimin në skenë, ndërsa i është mirënjohës publikut që ka shumë i ka dashur. Si pas tia, ata janë gjithmonë 4, ndonë se prej vitesh skenën e ndanë tashmë vetë me Agronin. Ne dhamë shpirtin sot këtu dhe nëse e kuptojnë dhe pa tjetër ka kuptuar dhe spektatori, unë tani jam komplet kokë dhe këm uj në djesë. Me gjitha të javlente për faktin sepse kë spektatore e meriton. Emocion shumë i mathë, kjo për ne ishte shfaqja e jetës tonë dhe kishim ëndër të realizonin dhe më në fund e realizon, kjo ishte gjithë shumë e madhe. Por nuk është fjala vetëm për ne, sepse ne nuk jemi vetëm unë dhe Agron, ne jemi të katër. Pavarësisht se Meti na shikon lart nga qielli, po edhe Mania që nuk mundet të aktivizohet për arsye që dihet. Pra ne jemi të katër bashkë dhe nuk kemi për të ndarë derisa të jemi edhe unë dhe Agron, do të bëhemi bashkë një ditë kur na vjen ne koha. Regjizori Haxhi Rama, një herë është bashkëpunëtori i tyre në vite, e quan shfaqjen si një jetëshkrim artistik të aktorëve.
këtë shfaqe, ka fatin e mirë që të marri koncentratin e 200 e sa parodive që kanë bërë këto në vite. Janë mbledhë ato kokrat më të mira. Ka natyrisht një avantaj të jashtëzakonshëm talentin e tyre, që janë vokalisht shumë mirë, aktor shumë mirë. Emocionet të forta të përjetuara shprehen çifti kulla, ndërsa vlerësojnë interpretimin e parodistëve. Shfaqja ishte jashtëzakonshme, shfaqja kishte një nivel të lartë artistik, tematik të mrekullueshëm, po sidomos niveli humorit i përzgjedhur me kujdes të madh, e interpretuar fizikisht shumë bukur, vokalisht shumë bukur, ishte një shfaqje për zosur. Ja, jam shumë emocionuar, po emocionuar për mirë. Ishte një triumf. Një triumf, ishte e mrekullueshme, nuk kam çfarë të them, asnjë gjë vetëm fjalë të bukura. Jam kënaqur. Një shfaqje e kohës me të gjitha problemet. Të emocionuar spektatorët blonjat shprehin mirënjohje për artistët e parodisë, që dhuruan gëzim dhe humor edhe në kohët më të vështira. Kur e mrekullueshme, ndodh një herë në kaq vite. Janë në fund të karrierës, por janë të rinj akoma. Do të vazhdojnë derisa të kem frymë. Faleminderit për gjithçka ka dhënë për qytetin dhe po japin akoma. Pëlqeu shumë loja aktorëve, më pëlqeu gjithë atmosfera që sollën. Është shumë impresionuese se si arrin të mbajnë publikun e lidhur, megjithëse janë vetëm dy aktorë në skenë për një kohë gjatë, pa fushuar, pa u lodhur me humor, me elegancë gjithkohë. Me regji të Haxhi Ramos, muzikë të Artur Dhamos dhe skenografi të Drini Sheut, Rroft Parodia do të shfaqet edhe gjatë fundjavës në skenën e teatrit Petro Marko. Ne kemi ardhur në fund të Tirana Live me mua si Burabitrin, por për çdo informacion mjafton klikoni në faqen abc.news.al, ku më vetëm një klik për dëgjoni me të reja dhe zhvillimet më të fundit nga vendi, rajoni dhe bota. ABC News e gjeni edhe në Valt Radios në frekuencën 105 FM. Bashkë do ndajemi këtu, miru pafshim.